Unë jam Gzim Reza. Shikimin e kam humbur në fëmirinë e hershme. Si fëmijë nuk e kuptoja përse duhej të ndahesha nga familja dhe shokët. Më çua në një shkollë me konvikt për fëmijë të verbër. Vetëm. Mësova gjuhë të huaja që të mund të lexoja më shumë materialin në shkrimin braj. Lexoja shumë. Kështu më rritej vetbesimi dhe shpresa. Pranimi në Fakultetin Filologjik, Gjuhë dhe Letërsi Angleze në Universitetin e Prishtinës ishte një betejë shumë e ashpër. Isha prej e paragjykimeve. Si mund të studionte një njeri i verbër një fushë që kërkon kryesisht lexim e shkrim? Unë megjithatë ngavnjeva, duke e kryer fakultetin me shumë sukses dhe duke vazhduar në magjistraturë në arsimin gjithëpërfshirës. Tash 15 vjet punoj, mbaj veten dhe ndihmoj familjen. Ndroj që personat me aftësi të kufizuara të mos kenë nevojë të kalojnë nëpër sfidat që kalova unë për të integruar në shoqëri. Unë tash jam i pajisur me dijen dhe mënyrat për të ndihmuar secilën shtresë të diskriminuar të shoqërisë. Ju mund të më hapni rrugën që unë të kontriboj tash me lëvizjen.